Pa asnjë surprizë, socialistët do të shkojnë në zgjedhjet e pjesme vendore në bashkinë e Durrësit me emrin e Emiriana Sako, kryetaren aktuale të komanduar në detyrë. Mbrëmjen e së premtes përfundoi mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste, ku u zyrtarizuan kandidatët socialistë për qarqet që do të ketë zgjedhjet të parakofshme në datën 6 mars. Në një prononcim për mediat, pas mbledhjes, Damian Gjiknuri, antari kryesisë së Partisë Socialiste, ka zyrtarizuar Emiriana Sakon si kandidatet të kësaj partie për qarkun e Durrësit. Mas konsultimeve, u vendos për pjesën më të madhe për kandidaturët, akoma ka një diskutim që do të thotë drejtuesi politik i Fierit në lidhje me Lushin, por duhet ju them që Partia Socialiste konkludoi me kandidaturat. Me qenë se nuk ndodhet sot këtu drejtuesi politik i Durrësit, unë do them që për Bashkinë Durrës vendosëm që të rikonfirmojmë si kandidate, pra kryetaren aktuale të komanduarit bashkisë, Emiriana Sakon, e cila ka justifikuar për mendimin e Partisë Socialiste punën e saj dhe ajo do të jetë kandidate e Partisë Socialiste për Bashkinë Durrësit. Kujtojmë se ishte kryesia e Partisë Socialiste në Durrës që propozoi më herët në zgjedhjet e 6 marsit kryetaren e komanduar aktuale Sako. Në mbledhjen e kryesisë së PS-s në Durrës, të drejtuar nga Adrian Çela, drejtuesi politik i këtij qarku, emri i vetëm i propozuar nga rallët e socialistëve të Durrësit ishte ai i zonjës Sako. Sako është komanduar në detyrë në Bashkinë e Durrësit që prej 23 prillit të vitit 2020, pas dorëheqjes nga funksioni të Julien Varfajt. Ky i fundit kishte dhënë dorëheqjen po atë ditë për arsye shëndetësore, siç u tha në letrën e dorëheqjes. Ai e mori detyrën në datën 1 dhjetor 2019 pas dorëheqjes së Valbona Sako.